ky është padyshim momenti më i mirë për të blerë një Apple Watch 7 apo një Apple Watch SE, pasi orat inteligjente nga Apple nuk kanë qenë kurrë më lirë se kaq. Çdo pretëruesi iPhone do të shkonte shumë në dorë një Apple Watch, ora inteligjente që vjen si shoqëruesja më e mirë e ditës tuaj, jo vetëm si një aksesor cool, por mbi të gjitha duke ju treguar njoftimet në kohë reale, ndër veprimin në aplikacionet kryesore, matjen e aktivitetit sportiv dhe sigurisht ju tregoj orën në pafund sfonde unike, të cilat i përshtaten stilit tuaj. Të dyja modelet ofrojnë rezistencë të lartë fal xhamit që mbulon ekranin Retina, safiri që mbron sensorat në pjesën e poshtme, si dhe faktit që mund të përdoren deri në 50 metra thellësi. Orat vijnë në 32 GB memorie dhe 1 GB RAM dhe janë të bazuara mbi WatchOS 9.4, më i fundit nga Apple. Dhe nëse po prisni të dëgjoni çmimin, Apple Watch SE gjeni në Neptun për 26.990 lek, një çmim 37% më lirë se pak ditë më parë. Ndërsa Apple Watch 7 vjen me një ulje prej 30% për vetëm 41.990 lek. Oferta në Neptun zgjat deri në fund të majit, ose deri sa societ mbaroj, kështu që bëni mirë të kaloni nga sot në dyqanin më të afërt, ose siç shihni duke parë këtë video, shkoni tani në neptun.al dhe shumë thjesht mund ta blini online.